ose lejo gojen tane me u bë port minieret prej cilës dalin inertet e nëjta e pafundësisht të pista. Nuk i bë për këtë gjë. Goja jote nuk është bë për me shfaq forcën një banalitetit. Goja jote nuk është bë han pa porta që dalin gjyshka që është e piste që nuk funksionon për mrena. Por edukoje zemrën, edukoje mrenësinë tënde për forcën e të mirës, sepse eks duçere me eduku do me thonë me nxjerr prej zemrës, prej mrenësisë, forcën e një të mirët pa fundme. E atje goja jote s'ka me ken vendalje të metorinave, por kime ken person që kime ba me kuptu që diçka funksionon në zemrën tënde, diçka e mirë është mjallë në jetën tënde, pra na i mjellet mirën, e keme pa që për i gojës tane ka me buru e bukra dhe e kanëshmja.